problemin e shkundës të lavakut edhe seriosisht, s'pak unë e kumë ditë që gjendja në atë shkullë është e keqë edhe ka me përfundu keqë, po janë edhe 2-3 shkolla që janë gjendje të keqë që s'ka kushte për mesim. Mirë po ato është djegë edhe gjithë administrata edhe si pyetje është edhe për drejturin që qysh do të evidentohen nga arkiva rezultatet edhe dokumentacioni i nxënësve cilët e kanë përfunduar ato. S'paku problemi i vrasht zgjidhet, mirë po dokumentacioni është djegë edhe nuk ka kur gjatë aty. Kjo është më shqetësuese. Shqetësuese është edhe trupi arsimor që do të jetë pa punë në shkollën e Alabokut, sa janë 5 mësuesa mësojse edhe në përgjithë shkollën, cilët nuk mund të hinë të ligjerojnë të rnovë në një klasë dy mësojse, ata nxënësa do të shpërndohen. Qysh është zgjidhë çështja e transportit, mirë po problemi është te trupi arsimor, ata janë rekrutuar, kanë nënshkruar një kontratë dhe qysh do të paguhen, nëse nuk mojnë orë mësimi, pavarësisht kush është, duhet zgjidhet rruga legale. Ne kemi problemin te respektimi i normave juridike. Për shembull, kjo ka ardhur si varg se ne e dimë që drejtori i arsimit që ardh në një shkollë me performancën më të dobët, për shkollën Enver Maloku që kemi rezultatin, një ndër rezultatet më të dobëta në atë shkollë edhe me rregullimet më të mëdha, tash është drejtori i arsimit. Domthonë nuk është bërë përzgjedhja dur për më zgjidh ky problem, po për mua ngarku. Çështja tjetër është, drejtori i kaluar me drejtori i tashëm, i subjekt LDK, e din që në më të shkolla vitin e kaluar i ka kaluar me ushtrues detyre. Edhe asnjë s'ka marrë përgjegjësi për ato shkolla. 24 kam rrinë numri tash. Dyherë me një konkurs të anulum me ngritje në subjekteve opozitore për pozicionim persona politik. Unë mendoj që koha e orëve politike në për arsim ka përfundu me rëmje në sistemit komunist. Çështja tjetër, është viti që po fillojmë, unë në seancën e parë kur ka frekuentu e kumpyet a do të ketë profesor pa përgatitje profesionale në mandatin e ju. Drejtori Maloku nuk ka mujtë më përgjigj me një jo. Unë e këmë në hëndë deklerat për media. Edhe sot kemë persona që legjerojnë shkollë të mesme me përgatitje të vetë, ka shkollë të mesme edhe performanca e mësim të zonjës edhe rezultatet i dim edhe dim numrin e studentve lapjan kandidat që s'kan mujtë më registru në për fakultete se atje nuk e kanë kërkan. Dhe më thonë, këtu e nërë se rezultat i kesh menajim. Përzidhe e dy kompanive për shpërndormje të lidhe e ka vështërsu shpërndorje në teksteve që po im njove në dy që tha Hakiu, kolegu nga vetë vendosja, për arsye se jenë morë në të dy kompanit për i kajtë vinë subjekt. Këm posë romje në rezultate se si kinalon me këpjue. Qëfar arsytimi zërtar është këpë, për nëse e shtërngujme edhe pak cilësin e arsimit, do të thëtë kritë në zonësat e lopit në gjelin edhe nuk e qije se mas njën vitin tjetër. Mandej, në përshkullat të në komë sejës universal, që jepin ka 7 lëngë, PC, për një përshamull në Gërdas, ty nuk pëtë drejtune se ke qenë drejtar vetë në shku, për edhe ishë drejtur i Rudori, 7 lëngë dhe jepë. Urë zgjedhure nuk shpërdojnë 7 lëngë. Që i interesun për të thëmë edhe emnin, për shko që më rolle së pëthëm, për në replik që dënë të allotë, cilë imësu se jepë 4 lëngë, 5 lëngë gjatë. Dhe monë universale ka posë vëshë në kuën e titës. Masa nej, kje të mënuën mandat tonin, kjo është për ty, zotë i Maloku si drejtër, që ke mënuë shtruës dhe tyre drejtërve na për shkolla që kanë ma pak se 180 në zanës. Kjo duhet të përcilës gjitha vendimet e ministrisë të edhëzimet administrative që nëzirën për arsimin. Gjitha shkollat të cilat kanë numër ma të vëgjën se 180 në zanës, nëse e mruët ushtruës dhe tyre apo drejtër, duhet të kjetë edhe të urmësim ligjerot për më pagu me nërën pljot presor. Ti, kje për shampo të përmenin trim, bërvenik në dëzë në herti që zhiti e murgull, ushtruës dhe tyre drejtërav që i ke bon këtë mandat se të ka nëllu dyrë konkursi edhe rrinë drejtërë, ata nuk ligjerujnë kërgjë. Në shkullën e Sveslis që i ka sekretorit jep gjuhë angleze, vete sekretorin tënë që farë përgatitje ka vojza jote. Ti e drejtër, ti du të me mërë masat. Gjende në arsim është te e të rondë dhe grupi parlamentari partiz demokratike kërkon mirë publike që të hapet konkursi për drejtër edhe të mënuat drejtër. Në pyetje në kuës diturën që ja u ka buju edhe tim fëllopit, se kur dhe të hapë një konkursin për drejtër, ka thonë nuk kemë ku njerë më morë në ta se jem të rekrytue personelin arsimur. Ti mas parit drejtërin du të me posë atu të nëmi pru profesor. E jo me menagju se cili profesor në boza politike me mojtë orë politikë atu.